Në Kukës, Has dhe Tropojë këtë të martë biznesin mbyllën aktivitetin për një orë në shenjë proteste për taksën e rrugës së Kombit. Supermarketet, farmacit, furat e bukës e njësi të tjera tregtare për 60 minuta nuk ju ofruan shërbim qytetarve. E kemi mbyllë aktivitetin sepse ne jemi të bindur se taksa e rrugës Kombit është e jashtëligjshme. Jam bashku dhe do të jem gjithmonë pranë kësaj kërkese që na bëhet. Parësia se kjo është një pa e drejtë që e bëhet komunitetit Kukësit, rajonit marë. Këtë taksa në rënon të gjithve ne, jo vetëm mua, për kujdojt. Nuk kemi me qatë të përbalem, taksa janë shumë dalta. Si pas kreu të shoqatës Biznesi për biznesin, Sokol Kolgjini, kjo iniciativë është ndërmarë në shenjë proteste për taksën që parashikohet të aplikohet për rrugën e Kombit. Mbyllim aktivitetin një orë që mos mbyllet udha për 30 vjetë. Nëse qeveria nuk do ta marrë parasysh qëndrimin tonë, ne do të përshkallëzojmë reagimin. I bëjmë thirrje faktorit ndërkombëtar në Tiranë të ushtrojë ndikimin e vet kundrejt autoriteteve shqiptare për anullimin e kësaj takse. Protesta është përkrahur edhe nga dega e Partisë Demokratike në Kukës. Partia Demokratike në këtë rast është në mbrojtje të interesave të kukësianëve, sepse për vite të tëra Kukësi ka qenë izoluar dhe në mënyrë kategorike nuk duhet të pranojmë që të izolohet për së dyti duke vendosur taksën në rrugën e Kombit. Taksa 5 euro për kalimin në rrugën e Kombit është cilësuar nga banorët si e papërballueshme.